Produksioni shqiptar Shits i regjisores shqiptare Evi Gjoni ka triumfuar në festivalin e filmit me metrazh të shkurtër në Athinë si filmi më i mirë i shkurtër. Ky është suksesi i radhës për këtë film pasi rrëmbeu zemrat e publikut gjatë këtij viti në festivalin e filmit të Triestes, si dhe vlerësimin e jurisë. Skenari u shkrua gjatë izolimit nga Gjoni, Genc Përmeti dhe Sven Dagones, ndërsa xhirimet nisin të realizoheshin në janar të vitit që lan pas, në krap të Tiranës. Historia nuk ka një lokacion të përcaktuar, ndërsa subjekti lidhet me një familje që jeton në izolim, ndoshta fizik apo ideologjik. Skenari nuk e kufizon perceptimin e shikuesit. Ndërkaq, Gjoni menjanon teknologjinë dhe përfshin lëvizjen e antiterrorit, ku antarët e familjes si jetojnë në një realitet të mbyllur, u duhet të përballen me një familje emigrantësh, si dhe me dilemën nëse duhet t'i raportojnë apo të rrezikojnë burgun dhe të jenë human. Filmi është mbështetur nga qendra kombëtare e kinematografisë dhe interpretohet nga një kast i përzgjedhur aktorësh me emra si Armela Demaj, Agron Bimi, Hana Dehiri. Alo.